ku do që na ndiqni, ja tek jemi në këtë natë speciale, në natën e parë të këtij viti të ri me La Festori dhe unë dua një duar trokitje nga të gjithë këtu, me që publik nuk kemi. Gëzuar të gjithë dhe gëzuar ju që na keni ndjekur, ju që na keni mbështetur, ju që na keni bërë të ndihemi sikur jemi vetëm ne dhe nuk ka njëri tjetër, me vërtet nuk ka njëri tjetër ose të tjerët në fakt nuk duhet i llogarisim fare, kështu e mendojmë ne. Vim me plot surpriza, nuk dua të harroj pa përmendur që jemi plot 250 milion klikime në gjithë botën, po ndiqemi në 185 shtete në të gjithë botën dhe madje, një lajm që sapo më kam bërritur ne po ndiqemi live edhe në Timorin Lindor, po na ndjek me zi ka pritur këtë natë speciale, sepse sigurisht, vetëm ne dim të dhurojmë emocionet forta, të vërteta dhe të paimagjinueshme. Unë nuk dua të humb as pak kohë, sepse është një natë që nuk duhet humbur vërtet, por përpara se të kaloj tek të gjithë personazhet tonë, nuk dua të haroj që t'ju them edhe se ju falenderojmë ne, sigurisht, por duhet na falenderoni edhe ju, a? Kemi bërë gjithçka të mundur që ju të kaloni atë kohën tuaj të lirë kur nuk keni pasur se çfarë të bëni, të shikoni La Festori, të anashkaloni të gjitha hallet e ditës, e ne ndërkohë vu klikimet, këto kemi dashur, kështu që ja kemi arritur me qëllim shumë mirë. Vim tek personazhet tona, duhet t'i them mirëmbrëma Kolorit, Kolor mirëmbrëma. Gëzuar të vitërie dhe si ndihër sonte? Jam shumë emocionuar sonte, sepse jam dhe iftuar në një parti, në fakt. Gjithsesi unë ju uroj gëzuar festa. Po ora policore. Nuk ka asnjë lloj problemi, ne jemi VIP-a, nuk na ndëshkon askush. Sigurisht. Madje unë ju ftoj edhe juve, sigurisht ti të parën edhe gjithë vajzat e tjera që ta thyjmë të rregullt shtetit policor. Pa diskutim nuk kemi ne, nuk kemi gjë. Ka edhe një lajm tjetër që dëgjova që është një fis andej Alulu Baba, i cili ka kërkuar televizora që të na ndjeki neve, por sa të arrije do konfirmohet që po na ndjekin vetë. E mrekullueshme, nuk mund ta imagjinoj famën e këtij spektakli dhe të gjithë bujën që ka bërë në të gjithë globin, pa diskutim. Jemi ne dhe bëjmë këtë gjë. Faleminderit Kolor dhe uroj që të kemi një mbrëmje sa më të bukur, ë? Edhe pak shpejt. Duhet, sigurisht, orë nuk do të haroj as pak, duhet të themi mirëmbrëma dhe vajzave tona ishtë të bukura. Vetëm zbukurohen vajzat, gëzuar vajza, ju shumë me energjit të reja edhe shumë të emocionuar, a? Shumë të emocionuar. Po më të emocionuar, ja, foli Suada, që ka pasur takimin e dytë me princin, e di që ndihet ndoshta pak më për para se të themi në marrëdhënie me princin, se sa vajzat e tjera. Jam shumë emocionuar, në fakt, mirëmbrëma, mirëmbrëma tonë, gëzuar. Edhe në fakt dishta mi thonë gëzuar edhe ojës prej ekranit. Gëzuar ojës të përshëndes. Unë po presë së Meraldin që ta thëjmë të dy se si a kena kalu në takimin e dytë. Pra, nuk po thimi asgjë, të presim princin. Po, po. Mos të humbim as pak më kohë që t'i zbulojmë të gjitha të vërteta, të ftojmë princin ton Esmeraldin. Prince, mirë mbrëma dhe gëzuar. Every day, Santa Claus. Unë kam edhe një urim në anglisht. Pa tjetër, pa tjetër. Happy. Happy? Bërdejo. New Year. New Year. Të njërë, të njërë, të anglishtja ju e sigurisht e përkryer, keni gjithë jetën që jeton në mes të New Yorkut, asë nuk diskutohet. Mirë, me emocione shumë të shikoj, të dridhen duart, nuk ndihesh i qetë. Hec, kapshë, komplimento vajzat, hec, po ju qërë. Vajzat, që kam bërë sosi dritë kap e bredhi, shkëlqeni të tëra. I kam qëllë edhe ca durata, unë sot, po. O, që në ka bërë baba gjysh, princi, a? Po, baba gjysh, po si. Është vonuar një qikë furgoni nga New Yorku. Avioni nga New Yorku. Avioni, se... Si ta shumë? Avioni, se nuk niset me tre veta asë njerë. Sa ti sjellë do t'ja ndaj? Po mirë, qëfar durata është ke sjellë për bukuroshet tona? Po, qëfar s'kam sjellë? Me shije jeni ju, që që... Po, pa tjetër, piper ka me gjizë, pushi... Pastër ma nuk e di a kam bërë, po ta kem bërë, unë do të asilë pati. Po, qepe më reqepe, që si së të mbyllë goja dhe për vitrimë, reqepe më re, se do i shikojnë vetë dhuratat goca. Në dhuratat si... Esmerajt, duhet jetë pastër ma buëll i besoj. Urdra? Pastër ma buëll i besoj. Nuk futi misht tjetër, kolo, të gojë. Nuk futi misht tjetër nuk... Do doja të aprovonim pak. Every day dhe Santa Claus edhe ty, kolo. Casablanca. Mirë, prins, tani...
Ke pasur një takim, të themi të drejtën, është takimi i dytë me Suadën. Ajo nuk arrit na fliste asgjë sepse ja u la juve. Po. Na flisni për këtë takim tuajin. Ky si të them, unë ishte një takim kok më kok. A shefsi ka mendje? Edhe thashun me që Suada është e lidhur shumë me familjen e saj. Unë thash, ai me ikim në Boboshtic, Suada. Këta kështë... New York, New York, po shumë larg. Në New York, no. Po kemi ardhur nëse vitin e ri do ta festojmë në Boboshtic, në villa. A, ja me pa Suada. Tek pronat e princit atje Suada i bëjmë vizitë. Po po, jam li shumë mirë dhe kam fjetë si qenë gjatë i ofër o gjakut. Edhe me thonë drejten të shem shumë e sigurt, biles edhe kur i kam tregu aqës, a disa është gëzua, se ge i den. Edhe ata të shpis ti me janë gëzuar jash, mase kur e rri Suada, babi doli njerë pa mos kishtë ardhur në i vajzë tjetër, po jo, kishtë ardhur vetëm Suada. Ja kemi kaluar shumë mirë. Shumë mirë. Me sa tregoni, praj kishe përgatitur një natë romantike, pra gjakut, pas ka qenë e paharrueshme, mund themi. E paharrueshme, ka ndodhur edhe diçka që besoj se nuk duhet ndodhte. Unë do t'ja them live Suadës. Suada, ti e di që unë të dua shumë. Jo vetëm ty, unë i dua të gjithë vajzat, po ty me që u takuam, jemi... Nuk di të puthësh, Suada. Nuk di të puthësh, jam atore në puthje. Mua dhe shmë mbyta. Rinc, që fa këndodhë? Do në thoni që ka pasur një puthje? O, që puthje, moj? Ajo ishte sondë, moj. E ditja apo jo? Më më ngelli këtu, mos ishte mamaja, mos kështë këtu e kokën mamaja, onë do isha i vdekur. Ori të kisha vdekur në kantë. Faktë, Esmeraldi kishte frikë në fillim, po u mësu. Po shumë mësova, moj, usmenja do të frym. Mos këtën të kokën, mamaja Suada i thalëshoj e djalin edhe që unë damë, do me thënë se unë do nuk do isha këtu kolor. Gjiste si, kjo është... Jo, nuk e pajë se aja, duke qënë se aja qëhet puthje franceze, ti e mësuar me puthje New Yorkese... Po, nuk është fajë, ta kuptojnë fare mirë, ta kuptojnë fare mirë. Unë smerja do të frymë. Suada ka të reguar ndajtej që ka emocionet forta, pra i ka kryuar ndjenjat e saj. Emocionet letiket edhe pak më të dopt, a vetëm të më lërë të marë shrymë, do me thanë në takimet e tjera që do kemi. Pa diskutim nga kjo që më të reguat, jemi sigur që do të kërkoni të dyja anët një takim tjetër, apo jo? Po, pa tjetër. A njësër e të shkundijat. Mirë, të kalujmë të këdiçka vërtet shumë e rëndësishme për natën e sotme. Princë, kemi thënë që sonte ka shumë e shumë surpriza. Pa tjetër, pa tjet ka të bëj me natën e parë të këti vitja. Po? Ti duhet të zgjedhësh njërën nga vajzat për të kaluar këtë natë të parë të vitit të re. Për zgjedhja jote pa diskutim, mund të zgjedhësh këtë të duash ti. Në muzeu komtar, jo, më falj, të muzeu komtar që mund t'i tërgosh për historinë e vëndit, në hotel, në hotel, në hotel, sigurisht në hotel. Shotel? Shotel më thua më kolor. Pëse? Unë nga hoteli po vi. Si se më të thënë? Nga hoteli ku ka fjetër, e? Ku të kemi... Nëzari. Ku të kemi vendosur ne, që por i gjithë... Jo! E të sjaro pak të punën e hoteli të majtë shmita shumë. Ja, ta sjaroj unë, Zari, uve, sepse u mërzit, Zari nuk e di. Ani, juve, mua më shpini deri të gvurimi, jes mjepni të ujë. Mjepni ujë, u thashur, mjepni ndo njerë nga qupkat, jo, jo, jo. E unë gjitha burim tjetër. E mushoj me kova. Nuk po duha ta kuptoj në fakt princ, por në shpikot të ndaj. Ne prisim që të këshimi me shkëndi nga princi, po princi pas ka vënë flakën me që po kuptoj. Po, po, po se si e djeti? Po mua s'më linin, ore, të më len mua. Ne kemi thonë hot, por jo, t'i vënë zjarin, a? Moj, zjarin edhe ta djegi me gjithë, e di shdovi, ve. Rastësish fare ta kova një qupkë nga këto. Vajz, jashtë programit ton, jo këto vajza, një tjetër? Jashtë programit ton, fashë një program tjetër ajo. Nata. Me nata rivalë ta në ditë. Prins, të lutem të jemi, të shëndrojmë protokollin ton, të lutem mos në përmonë dhe emra, rivalë. Po pëse me qërë ka? Në të regot vërtetën të lutem, po? E vërtet është kjo, që unë jam takuar asësish me një vajzët e emisionit tjetër, që juve nuk më lini tja përmën të emri. Po unë nuk jam gata. Unë vajzën e kam sjellë këtu. Si? Po si, po si. Qupka tua, ja unë si ja kam prekur. Nuk mi linis, po ja u prek. Pute ingër vajzën brënda u gjenta, shizma. Dakord, okej, okej, okej. Ta taftojmë këtu, ta sidhëm. Majnë vendim nga regjia, po të vje vajzën në sken. Të vje ta kutëm... Zorella! Përshëndetje, përshëndetje, la festori. Sa bukur që nga super këtu pas këni dhe kondicionet. Normalja. Përshëndetje, Smerant. Përshëndetje, Vajza.
Shumë ka pse u mërzitët? Të mësojnë kështu mua sikur s'më njohin. Jam ajo vajza e misionit për puçen, ajo vajza virgjër. Unë jam princi Lapestori dhe kështu nisi gjithçka. Nuk po kuptojmë asgjë, është një shokim nga ana jon, është diçka jashtëzakonisht e tmerrshme për protokollin e misionit ton. Kjo nuk duhet kishte ndodhur kur. Më fal, princ? Më fal. A ju thash më lini një nga çupkat? Ha? I thash Suadë, Suadë atë kam thënë apo jo, se ishim pranzjarit, mos më lërë të gënjej, ishim pranzjarit edhe i thash. Suadë, i thash, do vazhdojmë, jo, tha, deri në puthja është protokolli. Pas të një... Deri në puthja tani, puthje, po klori nga nga tjetër, tani, na duhet pak stimur. E vërtet, në fakt, edhe ne kemi shumë si kues mëri atje, me thënë të vërtetë. Lutem mos kalojmë në këtë çështje sepse e kemi treguar me vepra. S'po përpuqe sa me një njerëz aty drejtë ta haj edhe pasi Smeraldi një ditë të përshëndet edhe. O mirë, tani unë mua më lind pyetja për ty. A do të pranojmë më në emision duke qenë se ti ke shprehur atje se ti je paprekur edhe tashmë si do të jetë kjo punë? Nuk do të vazhdosh më në emisionin për puçën? Është e drejtë në fakt, po ato më kanë thënë vetë që të them kështu dhe unë ja kam bërë të qartë që në fillim që të martë dhe të premte unë jam pa plekur. Po. Kështu që mirë, të tjerat, pastaj se mos na kontrollon një dia atje. Gjithsesi, të dashur të shikues që të jemi të drejtë, me këtë vërtetojmë që ka vetëm gënjeshtra rreth e rrotull. Ne jemi ata që jemi të vërtet deri në fund. Do ta mbajmë këtë këtu mbi qafsh. Absolutisht, mua në fakt më duhet edhe një koment edhe një vendim nga regjia. Largoj vajzën. Këtë largoj moj. Okej. Po pse? Esmeral, çeco. Po pse më kolor? Esmeral, çeco. Ju lutem, nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër. Faleminderit i dashur që ishe me ne. Ju lutem të them vetëm dy fjalë. Në fakt, shkurt. Dua t'ju them gocave që Esmeraldi është imi edhe është shumë histerik. Edhe duhet që them që ju e mora. Falem dhejtë dashur, mund të largohë. Jo, më pritë aty, a? Lutem, prins. Dorila, mos më lëviz. Lutem, prins. Dukë mërzitem, po më lëviz, a? Është diçka vërtet e patolerueshme, do të marrë masa, produksioni do të marrë një vendim, nëse ti do duhet të talosh këtë emision, apo... Tale unë emisionin? Po juve e kuptoni që kam bërë unë, apo jo, moj? Po ne rival, unë, rival vetan që kemi ne, ma ta që si durojmë dot. Unë ja kam futur me. Por të sigurisht që ne... Vetëm ishnu. E mëma të që duhet bërë, por ke thyre regullat. Po shë regullat kam thyre, po mja me se gëzoni në babashtice, di shbeshe. O fishe gëzjarë, dilin njërzin nga shpia. Ashtu? Uri me jetë ishin gëzuar, mama si ratë pikët. Mama ja mos ishte krisanti, kom shia që kishim gjithur. Nga gëzimi. U pre, që të të themu? Ra, pas ke bërë krenar të gjithë... Gjithë, tani të mishni, si kur nuk shkon. Inger, kemi një surprizë, kemi një surprizë, princi. Oke, d'akord, nga regjia? Nga regjia më thonë që vazhdojnë surprizat nuk kanë të mbaruar sonte. Ne do të ftojmë, tani, këtu në sken, kryetarin e New Yorkut që ka ardhur vetë për Esmeraldin. Një duar të rëkitje, ju lutem. Broma, kryetari New Yorkut, jemi këtu live në Lafestori. Kështi babashticës me. Ta, në pa unë jam. Është i New Yorkut, e, dhimi që në të skenës. Kule dhe? Ta, në pa sa e rda, bre. Po ti pas ke qenë, nuk e di unë që pas ke qenë. Dhe gjatë qupke, ta, në që ka bërë këj për babashticë, nuk e ka bërë asë një. Të lutem, shumë serios jam. Po s'kemi që bëmë, jemi të lumëtë. Ta më nëve qatë djallë këtë dole këshu. Po në ke ngritur kokën. Në ke ngritur kokën të gjithve si fshatë. Dhe faleminderit qupkave për të gjë. Shumë faleminderit qupka. Ashtë kryetari bashkës. Ta më nëve qatë. New Yorku. Rinu Manhattan. Ha më resë në ralda. Ishim ne po shikonim këtë emisionin tuaj në qëndër të fshatit të gjithve si fshatë. Edhe... Ne si këshilë me duham, ta më thamë, se mos i apim djalit një të shmim? Ta më edhe unë këtë thash, po këta një të shmim mos mi apim mua thash. Ta më dhe të damë, dy të shmime, po ti... Ta më në surprizë! Ta më. Ne po të japim Chelsea në babashticës. Ta më, jakvek. Mere. Chelsea për princin ton, një emocion këj pa përshkrueshëm. Ta më, po ku ta futën këta? Ta më, po ti e di më mirë ku futën, dhe Smeraldi. Uri me princin, po nga bon krenash do dite më shumë. Every day. Ju do më ishni dhe... Kolor, e ke pes ditë... Ta më po pritë, ta më dhe mbajon, ta më. Ka koma surpriza, e dhe. Gjithashtu, të kemi dhe në qmimin ka poshi i fshatit.
Every day. Me motivacion. Every day. I lumt ajo që ka, po që nuk thuhet. Every day. Shka fësti në veprime. Bulmet e ekurt për të dal atje ku do dhe si do. Temë në që atë djallë ke ka dal. Gjithashtu të falenderoj më shumë se na i bere baboshticën të na i njot gjithë bota. Je super djallë. Urime, urime, princ, falenderoj shumë për gjithë të krenari që po na sjellë këtu. Temë në emocionoj, kryetari. Nuk ka fjallë. Nuk ka. Every day edhe Santa Claus. Pa tjetër dhe kështu, plot surpriza, plot të qeshura, plot dashurie, plot ndjenja, ne kemi ardhur në fund të kësaj nate speciale. Por do të shihemi për sëri herën tjetër, kështu që kaloni gëzuar dhe mos u ndani nga lla festori, natën e mirë!